Një shoqëruesi pa zakont ishte me të në ditën kur ju drejtua qendrës së votimit. Këtë të diel, kjo qytetare turke në Stambol, erdhi këtu për të bërë zgjedhjen e saj në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale të Turqisë. Së bashku me të, më shumë se 64.1 milion njerëz u regjistruan për të votuar, përfshirë mbi 1.92 milion pjesëtar të diasporës turke. Presidenti aktual Recep Tayyip Erdogan, në raundin e parë të zgjedhjeve me 14 maj, nuk arriti të shmangte balotazhin, duke mos arritur 50% e votave. Erdogan përball kandidatëve u sfidua më seriozisht nga Kemal Kılıçdaroğlu, i cili në raundin e parë mori rreth 45% të votave. Kjo është hera e parë në historinë e Turqisë që do të mbahet një raund i dytë për të zgjedhur një president. Favoriti i pa diskutueshëm sipas sondazheve vazhdimisht ka rezultuar se është Recep Tayyip Erdogan. Edhe në zgjedhjet parlamentare të 14 ditëve më parë, koalicioni i presidentit të tanishëm turk mori mbështetjen dhe shumicën në kuvend, pavarësisht krizës së madhe ekonomike. Për Balti, Kemal Kılıçdaroğlu nuk mundi të kapitalizonte politikisht as problemet në ekonomi, as erozionin e demokracisë në vend e as zemrimin nga tragedia tërmetit vdekjeprurës të 6 shkurtit. Në orën 17 të kësaj të diele, kutitë e votimit u mbyllën dhe filloi procesi i numërimit.